Përshëndetje dashur miq, jemi së bashku live me Pa Gjurmë këtu në Report TV. Ditën e 24 shtatorit, një ngjarje e rëndë u shënua në qytetin e Elbasanit. 71 vjeçari Lefter Zhidru, gjatë një konflikti në familje, ngriti armën ku plagosi edhe dy banorë të kësaj zone. Ngjarja u përcoll drejt për së drejti nga mediat, momenti që mbriti policia dhe forcat e RENEA dhe pas 5 orëve rezistencë u ekzekutua ky 71 vjeçar. Por çfarë ka ndodhur realisht? Para ditën e 24 shtatorit brenda asaj shtëpie ku viktima prej vitesh jetonte me bashkëshorten dhe vajzën 14 vjeçare. Për herë të parë ka vendosur të reagojë për studion e emisionit Pa Gjurmë bashkëshortja e të ndjerit, zonja Floresha Zhidru, e cila ka nisur edhe një mesazh në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe unë do e lexoj në këto momente dhe regjia më ndihmon. Unë jam Floresha Zhidru, bashkëshortja e të ndjerit Lefter Zhidru. Dua të raportoj. Përsa janë dhënë në media, besoj se mediat i marrin informacionet nga policia. Së pari, është nga mediat se unë, bashkëshortja, e kam denoncuar për dhunë në familje. Kjo është një gënjeshtër me bisht, për arsye se denoncimi ka qenë për një konflikt të çastit. Ai nuk ka përdorur asnjëherë dhunë ndaj meje dhe sidomos ndaj vajzës, me të cilën ka patur marrëdhënie të ngushta dhe të shkëlqyera. Flitet në media që unë kam qenë ndarë nga bashkëshorti për para një viti, ndërsa unë jam ndarë nga ai në datën 24 shtator 2020, kur ai u vra edhe nga policia. Është raportuar se bashkëshorti im ka punuar në uzinën e mjekësit, dhe kjo është një gënjeshtër. Kjo uzinë ka dokumenta shtetërore dhe mund të verifikohet lehtësisht. Është thënë se bashkëshorti im ka pasur lidhje me bandën kriminale të qytetit të Lushnjës dhe Elbasanit, të verifikohet, por dhe kjo është e pavërtet. Thuhet se vajza ime ka kontaktuar me babain dhe i ka bërë lutje për dorëzimin. Kjo është kërkuar nga ana ime, por policia nuk pranoi që vajza të komunikonte me babain. Është raportuar se djali i Lefterit nga martesa e dytë ka komunikuar me babain për vetë dorëzim, por dhe kjo nuk është e vërtetë. Është folur në media që un kam qenë në djeni për armët që kishte bashkëshorti im, por un në fakt nuk di asgjë në lidhje me armët. Shkaktar të gjithë kësaj ngjarje janë banorët e pallatit, ku me njërin prej tyre jemi në një proces gjyqësor dhe ai është Arjan Kalemaj. Kemi 6 vite në proces gjyqësor me të, ku çështja është zvarritur deri më sot. Nga të gjitha këto padrejtësi që ju bën, Lefteri arriti të bëjë agresiv. Ky është dhe shkaku që kjo ngjarje përfundoi në tragjedi për familjen tonë. Kjo është letra që ka nisur Floresha Zhidru, drejtuar emisionit Pa Gjurmë. Një letër që mbriti në orët e para të mëngjesit, por ajo nuk ka nguruar dhe ka ardhur në këtë studio për të rrëfyer pikërisht çfarë ka ndodhur mëngjesin e 24 shtatorit në banesën ku ai jetonte, prej vitesh me bashkëshortin të ndjerin dhe vajzën e saj, dhe unë e përshëndes. Floresha Zhidru, përshëndetje dhe mirëserdhe. Nuk jeni vetëm, jeni shoqëruar edhe nga babai juaj, zoti Yusuf Komi, përshëndetje dhe mirëserdhe. Faleminderit. Në këtë studio kemi edhe vajzën, 14 vjeçare, përshëndetje zemër. Përshëndetje. Si dhe kolegu im Elton Qyno, gazetar i cili është marrë me këtë histori, përshëndetje dhe mirëserdhe Elton. Floresha, shumë është shkruar nëpër media, por realisht ju për herë të parë keni vendosur të flisni në një studio televizive se çfarë ka ndodhur brenda shtëpisë tuaj mëngjesin e 24 shtatorit. Po. E nisin pikërisht me orët e para të mëngjesit. Çfarë ndodhi në shtëpinë tuaj? Pikërisht me orët e para të mëngjesit. Ngrihemi si gjithmonë. Nisët vajza për në shkollë. Ikin bashkë me burrin, shkojnë në punën e tyre. Burri vetën në Tiranë, merë materiale për punën, që punonte, kthehet në shtëpi, i tensionuar, si asë njërë tjetër. Pra, atë mëngjes? Atë mëngjes. Bashkëshorti ka ardhur në Tiranë? Po, po, po. Ka ardhur në Tiranë, po? Ka ardhur në Tiranë, është këthyre. Vjen në shtëpi, goca vjen për para, i tensionuar, nuk ishte parë në atë gjendje kur. Po, çfarë kishte ndodhur në Tiranë? Asgjë, asgjë, asgjë nuk mora vesh për atë. Asgjë nuk mora vesh. Vetëm shkaku tensioni komshive. Nuk di, nuk di, nuk di. Çfarë ore mbriti në shtëpi? Ajo. Ora rreth orës 12. 12. Rreth orës 12. Po edhe sakt nuk jam. Rreth orës 12. E qartë. Ju vetë çfarë keni komunikuar? E kuptuat që jo i tensionuar, mos më fol. Mos më fol. Mos më fol. Mos më bën
shkaku vetëm i gjyqit. Ishte përmendur gjyqi, para se t'ikte. Vetëm gjyqi. Familja juaj prej vitesh ishte në konflikt me... Po, me komshinjt. Me komshinjt. Kjo ka ardhë vetëm nga komshinjt. Nga gjyqjet, nga zvarritjet. Kjo vetëm nga kjo ka ardhur. Nga... Ai ju tha... Komshinjt i kishin paditur ju, apo ata ju? Komshinjt i kishin paditur ne. Për çfarë akuzë? Një njerë, disa herë. Për çfarë akuzë? Disa herë, për shpifje, për... Sa vite kishit në konflikt me fshinjët? Për shumë gjërë. Sa vite kishit në konflikt me fshinjët? 6 vite. 6 vite, konkretisht për çfarë? Debatet rrodhën thjesht nga një makinë. Nga një makinë, po? Nga një makinë. Konkretisht çfarë? Këtë do ta tregoj. Këtë do ta tregoj. Patjetër. Konflikti ka nisur që nga ky moment. Makina parkohej poshtë balkonit. Makina juaj? Po. Në pronësinë? E Lefter Zhidrus. E Lefterit, po. Po. Mblidhen 5-6 çuna, hipin mbi kofën e makinës, ishte zotria, fjalë, qepur mbi kofën e makinës. Burri del ndritarë dhe i shikon edhe i thot: "Çuna, ju lutem, çuna, ju lutem, mund të largoni." Është thënë edhe do thohet kjo fjalë siç është realiteti. Nuk theu përgjigje. I fshkollën. Të lutem, ngjarje, kur ka ndodhur kjo ngjarje? Kjo ka ndodhur në 30 maj të 2014-s. Pro, po e ka si zënë para e qartë, para 6 vitesh. Pra nuk ka ndodhur po, atë ditë. Kjo ka qenë pastaj është vazhduar ngacmime gjithmonë, që nuk u ndan. Kjo është fillimi i kësaj çështje. Mbas kësaj i flet burri dhe i thot: "Çuna, largoni." Nuk ja vun veshin, pastaj i fshkollën. Kush jeti, thotaj që më fëshkëllen mua? Ajë quni. Ajde, thot, quna lërgoni. Dil, thot, nga dera personi. Dil nga dera, thot, aprovoj. E kërcënon për të rrafë. Jam i gatë që më thotim shosh, hajte. Filloj. Ula. Nuk e lanë shokët, ula mua beti. Ju keni bërë denoncim në polici për këto ngjarje? Pa, janë gjitha në polici. Keni bërë denoncim për konfliktin që kishit me fëshinjën? Janë. Në polici gjitha, sa denoncime janë. Në basë kësaj, po, iku kjo natë, ula me kajqë, do me thënë nuk të nesur me mbrëma. Për para se të më tërgoni konfliktin, sepse 6 vite keni qenë në konflikt me fshinjën tuaj, ndalëm i pikërisht më ngjezin e 24 shtatorit, ku vërtet një tragedi në familjen tuaj, Bashkëshorti, ndjerë ju tha mos më flisni. Po, po. Ishte agresiv, pra ju kuptuat... Shumë agresiv. Shumë agresiv. Një natë për para ju kishe diskutuar? Kjo diskutoj për ditë, për natë. Si s'mjepe drejtësia, si s'varitet qështja. Kemi pas shumë probleme me qështjet. Elbasani pushoj qështja në favorin e ti. Në emrin tim pushoj qështja pa djenë intime nga gjyqtarja në Kelida Kapetani. Pushoj qështja. Me zi morëm vendimin e gjykatës që e quëm në apel në Durrës. Me zi e kemi marë, ka marë burin me forcë. A i kërkoj, indjeri kërkoj që ju mos të flisnit. Qëfar ndodhi më pas? Vazhdoj e të agresivitetin e vetë i pa përmbajtur, dërsa rriti goca hapi derën, mami të qëtësohet. Hapi derën se... Po, hapi derën të qëtësohet babi. Nuk e kemi parë në të gjendje, asun edhe as vajza. Vajza doli jashtë. Vajza ka dali para, ka dali jashtë. Po, doli vajza jashtë. Mami, dil jashtë. Dolëm jashtë pastaj, kjo që e gjitha. Ju dollët jashtë përse? Në dollët të qetsohet. Apo a ju kërcënohet? Jo. Agresiv do me thënë, edhe mund bënd të najgje. Mund bënd të najgje. Me të si ishte, me të tension. Ju e keni njoftuar policin? Policin e kam njoftuar vajzë. E ka njoftuar vajzë, e pyesim vajzë. Jo, po. Po. Që fa ka ndollur atë mëngjes? Ju e keni parë dhe ju babin që ishte agresiv, keni hapur derën e shtëpis dhe keni dal ju e para dhe keni kërkuar dhe nënës të dali. Atëherë, marrëdhëniet, si që kemi shkruetur, si që ka shkruetur mami edhe në mesazh, unë kam qenë shumë e lidhur me babin. Do me thënë, nuk ishte gjë që të në ndante neve, apo që të ndërhynte në marrëdhënien tonë. Por, babi asë njëherë nuk mund të më qërtonte, apo të më vërtiste, apo asë gjë nga këto. Deri sa atë ditë edhe me mua ishte agresiv.
nuk është më thoshte gjë, po nuk më tha asgjë, thjesht e shikoja atë agresivitetin. Sepse më përpara çfarë veprimesh bënte babi në shtëpi që ju arritet të kuptoni që ai ishte agresiv? Shikimet, bërtitjet, bërtiste. Ishte i lartë, ishte shumë i lartë. Po, shikimet ishte ndryshe në fytyrë. Nuk ishte si asnjëherë më parë. Nuk e shpjegoj dot. Nuk e shpjegoj dot. Është qartë. Po. Më pas babi sa vinte më shumë e gërsohej, bëj sa vinte më shumë agresiv, edhe neve për ta qetësuar, për ta mbyllur me kaq, un hap Chelsin, hap, domethënë marr Chelsin dhe hap derën. Dal jashtë në përshkall. Dera ishte e kyçur? Po. Po, patjetër gjithmonë ashtu e mbajnë derën. Po. Pastaj pashë hapka duke nxituar, un dalë para dhe i them dhe mamit që ajde dile edhe ti. Dile edhe ti. Që ta mbylli me kaq. Babi të qetësohet edhe ta lë me kaq. Mos shkojmë më tutje. Doja të thoja që në media është thënë që babi më dhunon të mua edhe mamin. Asë njëherë kjo është e pavërtet dhe nuk mund të amendoja që babi im të kishte armë. Ishte e pa imaginueshme për mua, sidomos jo vetëm për armën, po edhe që mua të më dhunon të. Që aji për mua i jepte jetën. Është të pamundur. Ishte mundur që një ambient, një shtëpi, apartament, 1+1, 2+1. Qoftë edhe 2+1, ju nuk ishte dieni për sasinë municioneve që ishte 5 kalibër fitore. Do pyes edhe Floresha, do pyes arma Kalashnikov, sepse edhe orën ditë ishin të pakta në atë shtëpi për shkak edhe se banesën e kishit me qira, apo jo? Floresha, më pas ju dolën nga shtëpia, u dëgjua arma, ku plagosën edhe dy banorë të asaj zone. Ju nuk keni qenë në dieni të armës që mbahesh në shtëpi, jo vetëm arma, ka patur... Absolutisht nuk kemi ditur asgjë. I mësoj që ka pas materialet e veta në një dhomë. Materialet e veta. Ka pas një repart pune edhe çka i lanë që i vodhën, se nuk i kanë lënë gjë, ka qenë te prifryrë, te prifryrë nga shteti burim. Nga pa drejtësi që janë bërë, nuk gjeti drejtësi, edhe përfundoj deri këtu. I merë materialet që i teprojnë, pak gjëra, edhe i sistemon në një dhomë. Në një dhomë. Po. Në atë dhomë pastaj, ishin materialet që nuk dim se që kishte në atë dhomë. Ju nuk kishte fyrë asë njërë në atë dhomë. Qëfar punë bënde konkretisht Lefteri? Me makinat bujësore, me materiale vulkanizimi. Që shpërndante gjëra kështu. Ju nuk ishit tyra asnjë atë dhomë, qoftë për të pastruar ambientin. Jo, pastroni mia, do me thonë, që mbante, ajo që nuk kështu, ishin hekura, ishin pjesë punda, ishin gjëra, do me thonë, gjëra të rënda. Nuk më qonë të puna atje. Nuk qonë të puna që ti pastroj, ishin mjetet të rënda. Po kur ka ardhru policia, në një herës apo vajza ka bërë denoncimin, ka marrë kontakt me, besoj me juve, pasaj ka shkuar në... Kushe ka bërë denoncimin në polici? Vajza, ju keni njoftuar me njerë policit. Dhe kur ka ardhru patrullë e policis, si e keni raportuar juve? Si dhunë, si jo, një person që ka që regullime dhe po bërtet? Një qetësim, kemi një shqetësim, po, një shqetësim, jo dhunë. Një konflikt qasti. Një konflikt qasti, vetëm kaq, jo për më shumë. Ju keni shkuar së bashku me policinë në banesë apo ka shkuar vetë policia? Jo, ka shkuar policia. Vetë, e vetë. Jo, ka shkuar policia. Pra, ju keni dalë nga banesa? Ju keni qëndruar poshtë palatit? Jo poshtë, largë. Në u larguam. U larguam. Nuk i vut në dieni policës që kishte armat? Jo, nuk dinim gjë për të gjë. Nuk dinim gjë për të agresiviteti që kishte, nuk e kam parë në jetën time. Nuk e kam parë në jetën time për 16 vite. Pra ajsa ndendët juve nga momenti kur erdhi Lefteri nga Tirana, hyri në banesë, më zvallë ju tregoj që gjatë rrugës ka takuar në një nga personat që ju jeni në konflikt gjyqësor. Asgjë, nuk na tregoj. Nuk dim se ç'është kjo. Kjo e futur në shtëpi, nuk e dim. Kjo është diçka që e ka marrë me vete. Ai erdhi nga Tirana. Ai erdhi nga Tirana dhe kur erdhi në banesë, kishte në një çantë diçka me vete? Qese. Një qese nuk mund të mbaj një kalashnikov, besoj. Qese nuk e besoj, që do të thot arma... Nuk ishte vetëm një qese, ishin qese të futura brënda njëra tjetërës. Dhe më tanë që mbanin diçka brënda. Që mbanin diçka brënda. Por, që mbanin diçka... që materiale. Materiale gomisterie. Që do të thot arma dhe gjërat e tjera që u gjetën atë banesk kanë ekzistuar. Jo se u solon atë ditë.
nga viktima në shtëpi. Jo, unë për këte, që jo se nuk thjesht materiale. Thjesht materiale. Pra, ju nuk keni që në djeni asë njëherë? Absolutisht, për asë dhe një gjë. Për asë dhe një gjë nuk kemi që. Për asë dhe një gjë. Se si ka ndodhur rrugës, kjo pa një shkak nuk ka ikur. Kjo pa një shkak nuk ka ikur. Po për shfak ishte ardhur në Tiranë, Lefter, konkretisht? Qfar mali ka ble? Merë të materiale dhe vulkanizimi. Vulkanizimi. Vite gjithmonë. Do më sene bëndet gjithdo ditë. Po, po. Në temi që furnizoj. Njërën 5 ditë, njërën një avë. Ishte puna e ti. Po, merë të furnizimin. Dhe, po, e tonë, po, pa tjetër. Bëjmë pyetje, sepse më tha që kemi pasu shumë konflikte me komshin, prej 6 vitesh, pra juve përsupozohet që prej 6 vitesh jetonin atë banesë. Po, prej 12 vitesh. Prej 12 vitesh shumë. Po, 6 vite kishin për në konflikt. Kemi pasu ka shumë konflikte të vazhdushme, të quara deri në dyert të policisë dhe gjykatës. Pse s'keni parë do një mundësi për të larguar nga pallati dhe të banonit në një zonë tjetër? Ishte pa mundur. Sepse... Ishte pa mundur. Ju në fund fundit me qera ishit, mund të zgjidhit edhe një shtëpi tjetër në një zonë tjetër të Elbasanit. Ishte pa mundur. Po pse ishte pa mundur? Ishte pa mundur, se thoshte, pse të më largojnë? Pse të më largojnë? Ishte pa mundur. Nuk... Ishte kësër edhe një... Po. Një natë personal, ishte në konflikt të prehershëm me Elton, me fëmijën. Ajo e bëri gjithë. Da i nuk do të largohej nga banesa. Po, nuk do të ikte si i friksuar. Nuk kulej. Këto konflikte kanë qenë të vazhdushme. Në përmedia kanë dalë edhe disa video që regjia ne na ndihmon, edhe gjatë kohës që ishim të izoluar, ju keni pasur konflikt me personin në fjalë, ku në një farë mënyre ka kërcënime mes jush ndaj atij dhe a i që ju kërcënon ju. Regjia në ndimon ma atë videon, një video e cila është realizuar besoj qëfar muaj, më ndimoni ju. Êshtë gjatë muajve të karantinës. Mars ose pril. Mars ose pril. Muaj të karantinës, karantinimit. Muaj mars, pril. Tre muaj ne kemi quar të zez jetën. Si familje. Si ajo, unë edhe e që ka ikur. Unë, kjo edhe e që ka ikur. Ju jeni dhunuar nga këta persona? Jo, e dëgjojmë videon, e dëgjojmë videon. Kush je ti? Kush je ti? Me më përsoj. Mos e rrasë unë atje poshtë me valë. Mos e rrasë unë valë. Gjojtë, o ti së të drejtë. Ne, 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 zvajzdoj. Kemë a vërthanë. Ja sem këtyre. Kojtë? Ja ty. Sol, sol. Lera, se të kërë. Ore me që bëjo. Mos filmon, mos filmon mua. Mos filmon mua. Mos filmon mua. Dajtë përsa më. Mos filmon mua. Ora, ti un jam gjog. Po pa, nuk e fash. E, jo. Tash ky vazhdon. Ora, e pe shikoni kush është? Bash 2253. E njihni kush është? Jo, jo. Pa, pa, fro. E shikon kush është ky person? Tash ky është ngrimë gravatë, ti çfarë drejtë i përmendim? Ha? Ti më bakë drejtë më prit. Po, na vjen ato mendant jo. Po ja, s'ti mos bën. As të proces. As të lëviz. Dakor. Hajta. Ti do të pamë filmo, po filmo, shikoj, merri telefon se po filmo. U kam drejtë kështu. E ke nejt ashtu, ëh? Po pa shkatrur një familje. Ne dakor. Tot se ri shkatruar. Vazhdo fol. Ka shkatrur. Ti vazhdo fol. Fal. Ne kafim çat doj, ne kemi punën me gjysmë ta. Ky do të shkatrur. Ti e telefoni, mora më shabë. Vazhdo, vazhdo. Po shkatrur telefonin. Ke telefonin? Ke telefonin? E në fakt, ngjarja e rëndë dashurisë që ndodhi në 24 shtator në qytetin e Elbasanit, me këto video dëshmon që ka pasur konflikt kjo familje, viktima, ka pasur konflikt me fëmijën e tij edhe më përpara, dhe pikërisht kjo video është realizuar në muajin mars të këtij viti. Dhe Floresha, konkretisht çfarë ka ndodhur? Ka mbritur edhe policia në vendin e ngjarjes, dukeni që edhe ju jeni irrituar në atë video. Aq e irrituar që s'ka zbahet. Edhe na ngacmonin, edhe bënin këto që nuk duheshin bër. Nga këto njerëz. Nga këto njerëz bënin, nuk morën masa për një konflikt banal që ka çuar një tragjedi. Po. Ju keni pasur konflikt me fëmijën vetëm pse ju ka prekur makinën dhe ka vendosur një kovë mbi makinë. Ky ka qenë shkaku i konfliktit. Ky ka qenë shkaku, po janë fjalë akoma pa thënë. Pra ka pasur ofendime mes... Po patjetër, janë fjalë pa thënë. Kjo është e nisura. Janë fjalë pa thënë. Janë fjalë pa thënë akoma. Floresha, në media të paktën unë kam lexuar që
Bashkëshortja, për ju edhe vajza, kanë dalë nga shtëpia drekën e 24 shtatorit, ku s'kanë mundur do të veshin as një palë shapka, po kanë dalë me vrapë. Që do të thotë, ju dollët të qeta, apo derën vetë, dhe dollët që talinit bashkëshortit ishte i qetë? Po, talinim të qetë. Se u dha për shtypes, keni vrapuar, si kur ju keni pasur kërcënime, jeni dhunuar nga viktima. Absolutisht, jo. Jo. Të vishnit as sandalet, jo, as këpucët? Jo, dhunë jo, agresiviteti që kishte për momentin që me nduam që mund të ndodhë për ta shmangur atë... Ju keni dalë me vrap nga shtëpia? Po, me vrap, me nëzitim. Me nëzitim, me nëzitim. Së mund të dot as këpucët i vishnit? Jo, për momentin jo. U friksuat? Po, po. U friksuam që mos ndodhë të gjë, mos ndodhë të na i dhunë, na i ditë shka, goza në momentin që ju keni dalë nga shtëpia, pas sa minutash dëgjuat krismat që dolën nga shtëpia juaj, nga balkoni juaj, dhe u plagosën... Po? Pasi erdi policia, atëre, baba juaj ka dalë në balkon? Po, pak fare më vonë, pasi erdi policia, babim ka dalë në balkon. Policinë e keni njoftuar ju? E njoftuva unë. E keni njoftuar ju, sepse ndiheshi të rrezikuar pikërisht nga babai? Po. Jo, nuk është kjo, jo se ndiheshin të rezikuar, po thjesht për ta mbyllur këtë çështje, që babi të qetësoj. Po, keni bërë denoncim në polici? Po, e kam telefonuar policin dhe kam thënë. E keni kërkuar policin që të sillte edhe një psikologe për që të qetësohej i ndjeri? Apo keni ndjerë të kërcënuara? Jo, vetëm kaq, jo që... Nuk kemi kërkuar as psikologe. Jo, as i gjë, vetëm... Thjesht njoftuam policin. Njoftuat policin për situatën? Po, po, për një qetësi. Një konflikt kemi treguar në polici. Një konflikt. Dhe konkretisht, çfarë konflikti patët atë mëngjes? Ja, kjo, si që tha. Ky konflikti. Që ka ardhur i nevrikosur dhe... Po, ky konflikti. Dhe ky ka qënë... Kishtë ndodhur... Se që ndodhur rrugës. Se... Vetëm këto janë. I ka pas të probleme, këto tensione. I ka pas të tensione nga gjyqet. Pa drejtësit. Vetëm kjo ka qenë. Ju kishit 16 vite bashkë. 16 vite kishit. Keni ndarë krevatin, gjithçka me atë person. Gjithkohës që flisnit bashkë të dynë, pa praninë e vajzës, kishtë arritë në njerë viktima të thoshtë që do merë të hakë? Jo, absolutisht jo. Drejtësi, thoshtë. Drejtësi? Vetëm drejtësi nga. Sepse nga ju video që sa po pam, në i farë mënyre ju i kërcënoni fëqinjët. Jo. Dhe është a jeni të irrituar? Jo, po. Jeni të irrituar në atë situatë kërë zhëruara e video? Jo, për kërcënim jo. Për kërcënim jo. Ti ishte për kërcënim? Pse s'bëri gjë më parë? Nuk është kërcënim, është vetëm drejtësia, vetëm zvarritje të çështjeve. Vetëm zvarritje, nuk u dha njëre drejta. Edhe sot vetëm zvarritje ka. Vetëm nuk u dha drejta. Nuk ka. Nuk ka. S'kemi kërcënu askënd. Nuk u dha drejta. Kjo ka qenë. Për 5 orë. Kjo është. Ka qenë izoluar në banesën e tij. Por në momentin kur qëlloj Lefteri policinë dhe dy persona që ishin, dy djemë që ishin poshtë, policia sigurisht që është larguar dhe ka dalë në rrugë, asu si kunder dhe bë dhe juve. Mordë kontakt me policinë, qëfar ju thanë? Policët? Policia në bëri këte. Në basë dhe 15 minutave, në merë në qënë komisariat. Edhe policisë i thënë këte, nuk o njëri u i dhunësëm. Nuk është njëri i dhunësëm. Edhe, i them, njësish nga qojnë atje, i kërkojmë, na jipni në telefon që të flasim, të komunikojmë me burin. Pra, ju i keni kërkuar uniformave blu që të flisnit? Jo njërë, disa herë. Edhe i kam thënë këte që mos ma vrisni burin. Është i pa fajshë, mos ma vrisni burin. Burit marri dënimin që meriton për atë që ka pas. Mos ma vrisni burin. Pra nga këtë moment ju keni qëndruar në polici dhe s'kini... Në komisariat dërë në orën 12 natës. Pra në asë moment s'kini dalë në teren për të negociuar me bashkë. Jo, nuk në lanë njëri. Ju nuk keni komunikuar. Jo, nuk në lanë njëri. Vetëm të i thoi që mos e vrisni. Mos e vrisni, nuk kisha. Nuk në linin që të dilim asë në koridor, jo më jashtë. Mos ma jepni mua, jep një qupës, i thoja. Jep një qupës telefonin që ti flasin tatit. Na jepni në informacion, nuk ka informacione. Nuk ka informacione. Si nuk ishte informacion? Kjo nuk është drejt. Nuk është drejt. Por ju, kur keni dalë nga shtëpia, i keni dëgjuar krismat, apo keni marrë vesh komisariat? I keni dëgjuar. I ndjeri, i keni dëgjuar. Pra, ju kuptua që bashkëshorti kishte armë? Në momenti që dëgjuat... Kur dëgjuam armën, po. Unë fillim thashë mos dëgjuar policia.
gjumë policia. Edhe i thash, mos ma vrisni burin. Jo, si jemi ne, thamë. Mos ma vrisni burin, mos shti policia. Ndo shta nuk u hap dera. Do me thënë, ishte kështu. Pasi neve zbritëm nga shkallët, u larguam pak, morëm telefon policin unë, e njoftova policia erdi. Na futën në makinë dhe thanë që ju do futeni këtu, do qëndroni me këtë policën dhe neve do shkojmë të marrim bashkëshortin tuaj në makinën tjetër, që të na çonin në komisariat. Makina më pas u spostua më tutje se për balë palatit. Nga makina pam babi në balkon dhe dëgjuam krismat. Në fillim të dyja bashkë me mamin menduam që ju gjuante policia. Menduam se e vran babin që në ato çaste. Por pastaj kur e pash, unë e pash. Mami nuk e pa dot. Në pas, babai në balkon, i cili ishte me armë në dorë. Po. Ju gjatë këtij momenti nuk i bëta as edhe një thirrje për të dorëzuar. Apo për të hedhur armën. Keni qenë brenda makinës, makinës së policisë. Gjithë të cilën keni vajtur në furgonin e policisë. Më pas keni vajtur në komisariat dhe aty keni kërkuar që të flisni në telefon me babain, gjë e cila nuk është lejuar. Jo. Në mbrëmjen e djeshme, kemi dëgjuar një intervist të vllajt dhe motrës së viktimës. Po. Të cilët ngren disa pyetje që realisht i kanë ngritur edhe gazetarët kur kanë bërë shkrimet e tyre, një ndërto e ka bërë dhe kolegu im Elton Qyna. Por ne do ndjekim këshillat e biznesit dhe besoj që e keni një përgjigje tashmë për njerëzit e bashkëshortit tuaj. Ndjekim këshillat e biznesit dhe i themi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të dashur miq dhe po sillim ngjarjen e 24 shtatorit, një ngjarje e rëndë që ndodhi në qytetin Elbasanit. Me mua në studio është bashkëshortja 71 vjeçari që u ekzekutua nga policia, vajza 14 vjeçare dhe vjerri i viktimës. Do të pyes Floresha edhe një herë, keni marrë informacione se çfarë u gjet në shtëpinë tuaj? Pra ju keni informacion, ne si gazetari kemi marrë këtë informacion nga policia. Ju vetë dini çfarë është gjetur në atë dhomë ku bashkëshorti mbante mjetet e punës? Unë nuk e besoj këtë. Nuk e besoj këtë. Në fakt, kolegu im Elton Qyno ka mundur disa foto të siguroj, foto të brënda ambjendeve të shtëpis. Regjia, nëse i ka të lutem të nëndimoj me ato foto, ku duke në qartë? Nuk e di ku kanë hyrë ato. Një arsenal? Nuk e di ku kanë hyrë ato armë. Nuk e di ku kanë hyrë ato armë. Nuk jemi në dhjetë e tyre armëve. Ka lëp tritoli janë gjetur në banesën tuaj. Nuk e besoj. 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 Mbasa nuk e ka vënë në DNA bashkëshortën për çfarë dhe vajzën. Nuk besoj për as për armën, nuk jam. Fakti që ato kanë qenë në banesë, ky është fakt, sepse smuti fuste policia ato, qoftë edhe të montuara. Nuk e besoj për këtë. Jam e habitur, jam e tërëmbitur. Që në fund fundit nuk ishte as edhe një lloj backgroundi kriminal dhe qofta apo të punonte për grupet kriminale në Elbasan, por që fakti që zonja thotë që ne nuk kemi mundur të dialogojmë apo të qoftë edhe të bëjmë në negocim gjatë rrethimit policisë. Ne kemi folur ndaluar nga policia, por ndaluar. Mbas është e vërtet, por në fakt policia megjithse nuk ka arritur që të negocojë nëpërmjet Lefterit për bashkëshortet dhe vajzën, në fakt ka pasur tratativa dhe janë bërë. Nuk e di, e dashur Floresha, më fal që të ndërpres. Ja, këtu janë fotot që janë realizuar në ambjentet e shtëpisë tuaj. Besoj kjo është shtëpia juaj. Kjo është shtëpia ime. Po. Dhe këto foto janë shkrepur në momentin që është bërë ekzekutimi i 71 vjeçari dhe më pas ka hyrë policia në shtëpi. Nëse si e tritolit e montua me detonator, thjesht duhet të bësh lidhja elektrike e detonatorit nga ku mund, nëse do të shpërthejnë, do të sillte komplet shpërthimin e pallatit, jo vetëm të banesës ku ju qëndroni me qira. Më thënë, kjo është një ark me fishej, duke që është ark ushtarake. Po. Dhe ajo që shikon aty? Po. Të lutë? Jeshilja? Ajo jeshilja, qëfar është? Absolutisht, jo. Ato janë... Makineri për prodhimin e materialet? Po, ja, e dëgjojmë, po. Ato janë thjesht... Po. Që janë hequr nga materialet që nuk duheshin. Nga hekurat që nuk duheshin për skrap. Për të shitur, pra, për skrap. Po më tregoni që kjo pjesë këtu janë në mbeturina. Po, që ajo arka jeshile. Nuk po flas për hekurat, se duken që hekurat janë hekur dhe arka jeshile në fund. Destinacioni ishte... Jo, ja, është materiale për të shitur.
është elektrike. Është elektrike, kemi pas të reparti punës. Lutem, nxjerrni foton ku është arma e zjarrit automatiku, regjia. Që e quajnë mediat ark fishekësh, jo. Nuk është ark fishekësh. Jo. Nuk mbajon përgjegjësi. Pra, ajo ark jeshile që ndodhesh në banesën tuaj nuk është një ark me fishek. Ajo është një ark ku futen municionet, ark ushtarake. Po çfarë është mbajtur në shtëpi? Por nuk dihet nëse ka pasur municion apo jo. Nga ngjyra është. Jo, është ushtarake. Duhet ta shikosh me vëmendje. Po, po, na e sqaro. Me vëmendje çelësat ku janë. Me vëmendje. Çelësat janë nga brenda. Ajo është makineri për prodhimin e materialeve të vulkanizimit. Pra nuk është një ark. Jo, nuk është një ark. Është një çelës si automat. Është si automat. Përpresat të pullave që pishnin pulla. Nëse është automati që uleshin çelësat. E qartë. Ajo. Ai dhe ka dalë për të shitur. Pra nuk është një ark që mbaheshin. Jo. Ndërkohë që automatiku është i dukshëm. Këto janë gjitha për të shitur. I përskrap, janë përskrap këto që janë këtu. Nuk është gjë kjo. Nëse keni marrë këto, mediat kanë marrë këto, këto janë përskrap gjitha. Dëhur. Kemi marrë me dëshmitar, kemi marrë dhe... Janë akoma në shtëpi. Po, kemi marrë persona për t'i marrë, për t'i shitur, biles kanë ardhur, nuk janë regulluar, dëshimarin zë në palet, unë në vrikosim që është nuk edhe. Jo, pse tha, i kam dhe me lek. 35 kalëk trintoli janë gjetur në banes. 5, jo 35. 5? 5. Më korrigjot, kërkojnë djes. Ndërkohë dhe arma që është e dukshme, e cila ndodhet në tokë. Është fotoja tjetër me arma. Po, që rëgjana ndimon me foton tjetër. Me dy karikator, nuk besoj se... Për këto nuk jam në djeni. Dakor, pra, nuk besoj se edhe tritolin, edhe armën, edhe municionet, edhe dy karikatorët në gjitur së bashku në automatikët, kanë qenë edhe këto sende për të shitur për skrapë, duke që burë ju e mund t'i mbante dhe mund t'i shiste të ekë personat tjere që shfaq një interes për të blerës asit tritoli, po qopte dhe armati. Burë? Në base nuk ka pas, kini pas djeni juve, sepse ju vetë e thatë pak më përpara që burë i erdi, i mërzitur, i natosur, nuk komunikuam shumë. Po, nuk ka qenë burë i mi t'il. Dhe ne dollëm të lemerisura nga shpia unë dhe vajza, sepse... Ishte gjendja... Për ta qetsur. Po pra, ishte gjendja në shpi, aq shumë e rënduar, sa ju dollët të lemerisura dhe pa veshur as shapka të reguat, apo jo. Sepse, po të ishte gjendja me but, gjendja ku tensionit ishte normal, juve mund të dilin nga banesa, por mund të dilin në kushte të një ditet të zakonshme. Që shumë i tensionuar. Dërësa juve dollët me shumë shpeci, nga në tjetër njoftua dhe policinë dhe si që një shkoje policia ashtu dhe iku prapë me shumë shpeci. I gjithë i konflikt ju thonë që ka nisur nga një person me emrin Arjan Kalemaj. Kush është ky person? Ky është personi që kanë fillu konfliktet. Që kanë fillu konfliktet për një makinë. Atëri që të sqarohemi, është thjesht fëqinja, komëshia, apo është një person që ka lidhje me familjen tuaj? Jo, thjesht fëqinj. Nuk ka lidhje me familjen tuaj, ka nisur një konflikt. Po. Për para 6 vitesh dhe degeneroj më pas... Po, në këtë gjëndje. Në këtë gjëndje që nuk u dha drejtësia. Nuk u dha drejtësia, ishte kokullur. Ishte kokullur. Nuk ka, nuk mori asë edhe njëherë drejtësin. Do pjus edhe pak babajnë tuaj, zotin Isuf Koni. Zotin Isuf, për para se të hynim, në pjesën e 2 gjatë reklamave, më treguat se e njënit shumë mirë dhëndrin tuaj, dhe ju kishte rëfyër dhe ju kishte treguar. Qëfar ju kishte rëfyër dhe u treguar? A i tregote jetën e vetë që nga puna që kishte bërë në fermën e vrinës, zetoris. Me ka zetë mekanizator me fjallë. E qartë, që për para viteve 90. Po, mas naj, ka ikë pastaj në Greqi, në Rumani, ka marrë mjetë kombajna, manëshina lise kashte nga Rumania, i ka prunë në zarë. E qartë. Ke shpia. Po për konfliktin e fundit. Për konfliktin e fundit. Po jo, du ta marrë më radhë daja, sepse kjo është në gjarja për mu. Ose, prapse, prapë, qopse nuk ashtu, e lajë. Mas ne, në 96 në vjen në Elbasan. Vjen në Elbasan dhe banda që rikut Elbasanit, i degin Aron. Aty është konfliktu fizikisht me bandët. Po? Qartë. Aty janë bo dokumentat për të shpërbly këj për atë, për makinë. Po? Asi gja. Që nga këto pa dhe si? E lam këte. Tjetra, thuë është që ka përnu në mjekës. Mjekës e është institucion shtetëror, ka dokumenta. E qartë, që mund të verifikohet? Me sa di,
ka nevojt, kanë kundruru? Jo. Do më thonë, këto janë shumë balt për të mullu një dëtëshka të madhe, të atyre që e bëjnë. Tjetëra, kurse përsa i përket tre motrave të lefterit edhe tre burave të atyre, kam takuar vazhdimisht, kanë qenë për vizitë dhe shpitime. Kurse për vëllezërit, nuk i kam pa shpi si kam pas qoftë, edhe ke kjo në shpit burit, jo. Është pyetur në fakt vllai dhe motra i 71 vjeçarit, viktimës, është pyetur dhe ata pikërisht kanë ngritur një pyetje, që këtë përgjigje, kur shpytur nga gazetari që a ishit të djeni që a i mbante armë në shtëpi, këtë përgjigje na japi Floresha, ka thonë pikërisht kunati dhe kunata, të cilët nuk kanë qenë në djeni të armëve, dhe kërkoj një përgjigje, një përgjigje cilën Floresha po jep në transmetim live dhe po e deklarojnë që nuk ka qenë në djeni të armëve që mbante... Bile, unë po të them daja që e njeri ka qenë njeri punëtor, jeton të me djeshën e vetë, me mundin e vetë, edhe nuk po të nëm të kush. Jo, por këshu me fjalë, po t'i flisje, si u gujnë, si u gujnë. Kurse, për këte qeshe në armës, u kam qenë sa herë atje. Po? Po, si, e ke parasysh, është e pa mundme. Këto janë ato që në vrasin shumë. Po. Që në vrasin shumë me kuptimin e fjallë. Doshta është e vështirë që ju ta besoni, por është një fakt tashmë. Arma u gjetë. Jo, e kam fjallën këtu. Dhe u përdor nga viktima. Arma u përdor. Po. Po se na erdi, edhe kur erdi arma këte nuk e dim. Arma Lefter Zhidru, s'ka patë. Nuk qenë një rritë. Unë me e te kom uhtuar. Që në Kosovë me merdë, kur vete merdë punizim. Arme vete jo. Mate vetëm qelsin aty. Qels Pra, nuk ishte i këtyre punave. Në fakt, në media, kjo ngjarje u pasqyrua, fillimisht të kuptuas ku ishte një konflikt brenda familjes dhunë, që ishte ushtruar ndaj bashkëshortes, ishte divorcuar, u mësuat pak nga media Floresha, kishte një vit që ishte divorcuar, kishte bërë denoncim për dhunën, por ju po më tregoni një tjetër version, që nuk ka ekzistuar dhuna në familje. Absolutisht, jo. Absolutisht, po, pëtishtë se ishte ushtru dhunë për te? Nuk është kjo, po. Do ishe diçka më pashme, do ishe në bovë ndarje. Arritë këtu. Si, ku? Ku jetojmë? Prenej që këto janë gjithë vetëm për të mëllu atë qa unë nëthë. Qa unë nëthë në venin tonë, për shkak të një personi të t'i vjetë flaka një vendi. Kjo është për mu. Edhe gjithë shkaku i kësaj, plus që aji, i ka dosjet me dengje, i ka aty, janë zore, jo do t'janë zirë, zirëja atë të gjyjit 6 vjetë me atë që botë fjallë. Ky është a i shkaktari... Me zotin Arjan Kalemaj, po, tona dheri ku kanë arritur, jo denoncimet e mija, si bashkëshortja, Elbasania që të ndurës, denoncimet e Lefterit, ndajtë të tjera. Elbasania që të ndurës, durës i hoshtë e ikni dini përja se skarës, iksi, sështë ky, sështë e i. Dhe mund të shikosh... Nga padrecia aji, bëri këtë dhe... Ku kanë bëjt denoncimet e Lefter Zhidrus? Jonë plumat... Denoncimet, se shteti jo nuk mori masa, Elbasani nuk merte masa, kanë bëjt dërë të Sandrë Leshaj. I ka aty, ato bilës t'i ledzoj me zë. T'i ledzoj me zë edhe ato vidje që dalin atje, nuk duhet t'i kishtë nëzire person. Floresha, juve më treguat që nga momenti që dollet nga shtëpia, policia ju mori dhe ju qenë në komisariat. Dhe dollet në orën 12 të natës. 12 të natës. Jeni rritur sërish nga policia. Edhe përgjigje nuk morën. Se që u bëm me bashkëshortin? Më thonit vërtetën i thoje, që i ndodhi bashkëshortit? Më thonit vërtetën. Si e mësuat lajmi që u ekzekutua? E kam sur kur kam vajt në shpi, të babaj. Do iki në shpin time, kam thonë. Po, ja, ta dëgjoj dhe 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 Jo nuk do ikësh në shpinë. Ju gjarën e keni mësuar pas orës 12. Pas orës 12 e kam mësuar. Me gjithë gocë. Nora 1. Pas orës 12. Ora 1. Pas orës 12. E qartë. Ndërkohë, po, jeni thritur sërish nga policia? Jo. Jo. Nuk jeni thritur nga policia. Policia ka thonë atë natë se djali më tha, i kishte thonë ai policist, thotë, ti tregojmë, jo ho djali, kur të bëmë shpit, t'ja thonë i plaku, t'ja të regojt baba. E ke parasysh? E qartë. E, kaq. Do më thonë, nuk kemi marrë vesh gjë. Por mos me u ashtu hot djali këtu, ma më hot ja tregojmë në shtëpi. Mua më duhet të dalë sërish në një hapësirë tjetër, do ndjekim reklama, pasi do të hyjë në studio një tjetër kolegu jon i Report TV, i cili dha i është marrë me këtë histori, por ndjekim reklamat, një tjetër lajm do na komunikohet live, nuk e di për çfarë bëhet fjalë, ndoshta ka lidhje edhe me policinë, por ndjekim reklama dhe rikthehemi në studio. Jemi
fillimisht bashkë dashur miq dhe studios timi është tuar kolegu Arsen Rusta. Përshëndetje Arsen, jeni marrë gjatë dhe ju me këtë histori, me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Elbasan dhe ka ardhur me disa letra që konkretisht do të ishte mirë mos kishte ndodhur qyteti Elbasanit, por un jam I bindur që një konflikt I cili nga mosmarrveshje sociale bashkëtese degraduan deri në humjen e jetës së të ndjerit Zotit Zhidru, po ashtu dhe plagosjen e dy të pafajshmëve. Unë do doja të ndaja me zonjën, duke falënderuar që e kam marrë mundimin për të qenë ekskluzivisht në studion ton. Si qëndron e vërteta, pasi në dokumentat që ju keni thënë përpara oficerëve të policisë gjyqësore, ka një të vërtetë tjetër nga ajo që ju po deklaroni. E pikërisht në datë 24 shtator ju thoni që për orëve të para të mëngjesit Lefteri ishte në gjendje të rëndë psiqike dhe më ka anatemuar duke më përmendur gjyqin, si gjithmonë. Emrin e Arjan Kalemajt, gjyqin, i cili u kishte nxirr jetën. Po, gjyqi, kjo ishte. Një shkatërim total. Dhe debatin bashkëshorti ju e ka pas me ju, jo me fëmijët. Jo. Ju thoni këtu që jo, ka qenë ai. Atëherë ju thoni, Lefteri ishte në gjendje të rëndë psiqike me nerva dhe agresiv si asnjëherë tjetër. Si asnjëherë. Nuk e di arsyen se pse, por besoj shkaku i këtij personi, Arjan Kalemaj, i cili kishte nxirrë jetën kohët e fundit. Konkretisht, sot ai bërtiste si asnjëherë tjetër duke më përmendur përsëri emrin e Arjan Kalemajt. Këtë keni thënë ju. Besoj se ishte I stresuar për faktin që vëllai pronarit të banesës, shteta si FM, I cili banon tek rruga e ish gjykatës, në datë 10 shtator, kur Lefteri ka dhënë qiran, I ka thënë, ke 2 muaj afat për dalë nga shtëpia. Edhe nuk I ka marrë lek. Nuk I ka marrë lek. Pra, si ka marrë, sepse ju ka kërkuar t'i lironi banesën. Po, t'i lironi banesën, po Lefteri kishte një kontrat me këte, zotri. Jo, kontratet se ka pas Lefteri, për 12 vite që keni marrë ju banesën me qëra, si pas deklerimet t'ju e. Ne kemi pas. Ju, jo Lefteri. Po pra, ju e keni bërë kontratën e qëras. Po, pa të më bërë një kontrat bashkë. Po, ju e keni marrë banesën me qëra 12 vite për para. Po, një kontrat që do dalë kur ti e munë në gjëndje për dalë. I zotë I shtëpis... Si? Me afatë pacaktuar. Po, me afatë pacaktuar. Po, me afatë pacaktuar. Po, I zotë I shtëpis ka drejtë të ndryshoj kontratën si pas legislacionit, duket njoftu. Gjithsesi, nuk është ky debati, por më tepër ju thoni më pas që, sepse ju thatë që ne nuk kemi njoftuar policinë. Jo, vetëm e keni njoftuar policinë, po jeni ndihmuar. Jo, ne kemi njoftuar policinë, e kanë njoftuar goca, nuk e kam, nuk e mohoj se. Ja ta mbaroj. Jeni ndihmuar nga një zonjë sepse s'keni pas as telefon. Po. Jeni ndihmuar nga një zonjë, keni marr telefonin. E ka bërë çupa. E keni marr telefonin në rrugë dhe ku ka ardhur makina e policisë, I keni dalë përpara dhe I keni thënë. Po. Afër bar S dhe kemi pritur të vinte policia. Kemi pritur pak minuta dhe aty ka kaluar mjeti I policisë dhe ne kemi dalë përpara. Mjeti I policisë ka ndaluar dhe ka komunikuar vajza me një punonjës policie. Unë nuk kam komunikuar fare. Vajza I ka thënë që kemi një konflikt me babin duke I treguar dhe adresën. Policët na morën me vete në makinë dhe kemi vajtur afër banesës duke qëndruar në shoqërinë e një punonjësi policie. Konkretisht kemi qëndruar përballë pallatit tek ana tjetër e rrugës, ndërkohë që disa punonjës të tjerë policie morën drejtimin për tek banesa jonë në katin e dytë në balkon. Kur po qëndrojmë përballë pallatit, kemi dëgjuar të shtënë armësh. Nuk shikoja pasi ishin degët e pemëve. Nuk kam parë se ku qëlloi pasi na morën më njëherë dhe na fshën për momentin në një hipodrom aty afër dhe na çuan në polici. Më pas ju jeni pyetur. Banesa që ju jetoni, ju jeni pronare, ju jeni përgjese juridike për çdo veprim në 12 vite. Keni dieni banesa ku jetoni dhe ju dhe bashorti nuk ka shumë rendisht të pijake, të gjendën armë zjarri, kalashnikov, municione, fishek dhe lëndë eksplozive. Çfarë shpjegimi keni rreth i faktit? Ja, vetëm një sekond, vetëm një sekond. Dhe ju thoni, unë nuk kam dieni rreth i faktit, sepse po të kisha dieni, unë me gocën nuk do jetoja këtu. Po për 35 kallëve tritol. A e lasë jaron, 35 ashtë e na po 5? 35. Nuk e besoj. Po, nuk e besoj. Êshtë proces verbali. Nuk e besoj. 35. Nuk e besoj. Doa të korrigjoj që kontrata nuk është bërë nga ana e mamit dhe shtëpia rezulton e marrë me qëra nga babi, jo nga mami. Jo nga mami. Po, nga babi. Nga babi, ndimoj e mami se nuk... Ok, dokumenti thot kundër të në përgjithësi, ju e dini më mirë. Jo, është bashkëshorti. Atëherë unë do dalim sërish te ky emër, Arjan Kalemaj, ku ju keni nisur konfliktin. Po. Doni të tregoni të vërtetë në këtë studio ngjarjen pse ka nisur konflikti apo jo?
ju ma treguat në kohën që ishim në reklama. Unë të duat ta tregoj të vërtetën. Le ta tregoj. Pra, është konflikti ka nisur mes teje dhe Arjanit dhe jo me viktimat. Mes Bashkëshortit dhe se, jo me mua. Jo, pse konkretisht? Jo me mua. Konkretisht është kjo pra. Nga makina. Po. Kthehet burri nga puna të nesërmen. Mbrëma. Arjan Kalemaj i del përpara dhe i thot e sha nga familja e qartë, nuk kemi pse i themi fjalët. Ja, ku janë letrat? Nuk kam, nuk e flas dot. Atëre. Nuk e flas dot. Ju nga ky person, nuk e flas dot. Nga komshia, jeni gacmuar seksualisht? Jo. Nuk jeni gacmuar. Vetëm shpifje. Vetëm shpifje. Çfarë shpifje është konkretisht? Çfarë përnderin? Përnderin. Përnderin. Ju ka akuzuar. Po, na ka akuzuar. Pra, ne kemi konflikti. Burri ka pas me te, jo me mua. Jo me mua. Mua mjetë të se kushisha. Ju keni pasur një raport në një marrëdhënie me këtë person? Po, absolut, asë mirë mëgjes, asë mirë mbrëma. Është një palat. Mbaj unë përgjegjësi. Me asë njëri në palat. Nuk më interesonte. Se ku shikon të punën e tyre? Jo, kam pas një mbes, një kushurir, edhe ajo ishte për mua. Ku e gjeti të fjalë për mua? Edhe kjo na ka detyru që unë kam çu në gjukat. Edhe do ta kërkoj deri në fund. Edhe shteti që më mori gjakun burrit. Zë Lefteri, ju thoni... Sepse ky person Arsen është shprehur te viktima që ka pasur një raport që ngruaja jote ka qenë dashur ime. Ku shkaku edhe i konfliktit. Kjo edhe ka fyer ditën kur Lefteri ka thonë pse më ke hipur mbi makinë, kujt i bërtë ti, unë të bëj pika pika. Tani ka kërcënuar disa herë. Personi na ka kërcënuar. Ju thoni, sepse ju jeni pyetur, historia juaj është e njohur edhe për policinë. Si keni marrëdhëniet me marrëdhëniet tuaja me banorët e tjerë paradave, si është shkaku që bashkëtuesi juaj arrinte të përdorte armë zjarri? Sqaroj se na ishin kundër vend gjithë pallatit, të cilin ishin pronar në apartamentet e tyre. Dhe ishim të huaj, edhe komshiu ju përballë i quajtur Zoti S, nuk na kishte me sy të mirë. Në këto kushte Lefteri, kjo është çfarë ju keni firmosur? Si? Gjithsesi, në këto kushte Lefteri duke në këto kushte Lefteri duke se i mundur nga të gjithë dhe i zgjënjur edhe nga gjykata dhe po preten po rëndohet çdo ditë edhe për shkak të moshës së tij dhe nuk e di se si ka arritur të gjejë armë dhe ku e ka gjetur. Kohët e fundit ishte shumë i mbyllur dhe pothuajse nuk fliste fare. Tani që një familje, një zonjë, tani ne të gjithë jemi familjar, unë nuk du të bëj përgjegje, sepse kjo është ligji që do të zgjidhet, por ju nuk mund thoni, unë nuk dija për 35 kallëbe tritol, ju nuk mund thoni, unë nuk mund dija për armët, sepse atëherë ju i bie që ju keni jetuar në vetëm në on korridor, on tualet. Se po të kishit dalë ke dhoma matan, ju do e dini. Po të kishit shkuar ke soba, jo. Ke soba, policia gjithi ka lëpë të tritol në bisop. Ju këte mendoni se ajo ka qenë në bisop, tritoli në sytë asaj? Po të shi, atë se vërë... Në të gjatë atyre 5 orëve Arsen, që ka qenë izoluar, a i më kënë dzirë të Arsenal nga doma. A i ka jetuar për 6 orë, pas i ka ndalë... Më kënë dzirë të Arsenal dhe i ka... Këtë jetu për i vetëm, po ju e a një njët edhe aftësit ushtarake, për shkak se i ka punu në ishë fabrikën e demontimit mjekës. E nëhoj dhe... Gënjeshtë është gënjeshtër. Pra nuk ka punuar dhëndrimi. Ka qenë mjekës më pas ka hapur komisëri. E ka thonë mediat këtë. Fal zoti gazetar. Po, gënjeshtër. Ku ka punuar Lefteri? Janë dokumentat atje. Ka qenë punëtor djersë. Jo ja. Kontrolloheni. Punëtor djersë ka qenë. Po ka qenë në uzinë e mjekësit. Jo, absolutisht nuk ka punuar asnjëherë. Jo, nuk ka punuar asnjëherë ato. Edhe gjithë shtëpitë që janë bërë vetëm nga komshin. Këto kemi kërkuar të vinë këtu. Që kanë bënë shkatrullitur këto. Që nuk më dhënë drejtë asnjëherë, edhe duke besoj që ta marr drejtë. Tasi në fund. Se gjakun e burrit nuk mund ta kthej dot më. Dakor, pra, po pikërisht. Gjakun aty që ma lëm një vajzë rrugën, nuk mund ta kthej dot më. Gjakun aty, atë do kërkoj, do ta kërkoj deri në fund. Gjakun aty. Policia. Si që ne po dëgjojmë. Krau, nuk që se gjithë e keqja ju erdhi nga komshi. Që të flasin edhe nga komshi. Kjo që nuk ka. Po para pyetjen. Që të mos e sillni të gjithë situatën deri në të derexhe ku përfundovi kjo ngjarje, të largohesit një orë më përpara. Ju me qira ishit, ka një pasaj me qira pa fund. Po, policia smete masa. Po që masa është mërë masa? Po smete policia masa që në të zirë të neve. Ose të largon të të në largon të neve. Por ju ka kërkuj zoti shpisë, në lironi banesës se keni liru. Në një komunitet, kur nuk të... Ka ndodur, nuk ishë mundësi për të ndrojë. Ka ndoshtë të mundësi të ndrojë. Po ju më mund të kërkuj sëri sa ty jam. Jo, është larguar, zonja, nuk jeton në natë banesë. Nuk është larguar, nuk shtetron në të gjë. Nuk shtetron në të gjë, më kalon një gozë një excelente rrugve. Komshin, më kalon një excelente rrugve. Babaj u bëdhe, edhe ajo ngeli rrugve, se s'ka mas shpi, as ka të ndi, as gjehit.
që çfarë detyronte Lefterin të mos largohej nga banesa, sepse banesa ka plot në Elbasan. Nuk ishte vetëm një plus njëshe, po dy plus njëshe të lagje Sarës, edhe o dorim këtu, o s'ka. Mund të largoshe në një palat tjetër, në një lagje tjetër, me banor të rinj, sigurisht me regula dhe zakone të reja, por jo në atë palat ku ju... Që ju kundërvun të gjithë, që ju kundërvun të gjithë. Po, po, kundërvun të gjithë. Edhe Lefteri ju kundërvun që të gjithë, sepse dhe nga krau tjetër ka pasur... Po, pa tjetër, edhe viktima ka qënë... Dhe arriti dhe në të farë mase ku agravovi, pasaj edhe nëse kjo e kishte konfliktin me komëshin, le ta vazhdojnë dhe me komëshin. Aty vati policia i fillovi e vazhdove me policin. Me armë, me sasi tritoli, me dy karikatore në automatik. Ne, nuk justifikon. Si ka qenë gjendja e jo, psikologjike po pra, në ato momente. Si do që të jetë, kjo nuk justifikon asat në loj veprimi, por asat në loj konflikti me komësiun. Ti nëse ke me komësiun, rezisto me armë me komësiun, po jo të rezistosh me shtetin aty. Gjithsesi, si pas informacioneve që kemi në ato 5 orë izolim, viktima ka folur me motrën dhe vllajnë. Ju keni informacion, ju keni raporte sot me... Vlezri dhe motrat e bashkëshortit? Unë me kunatin, po? Me kunetrit nuk kam pasur. Pra, nuk keni pasur, jo, dhe pasë ndodhë dhe kjo ngjarje, nuk keni pasur marrë dhënje të njëra. Jo. Edhe këtu duhet të shtoj diçka, po, që unë ditën që u varros babi, atëherë i pash për herë të parë gjallarët e mi. Sepse nuk i njihja. Nuk i ke njohur? Jo. Jo. Pra mbanë një raporte të ftohta me familjarët e babaj. Po, pse kjo marrë dhënje e mes... Se si ti ke pasur 16 vite martesë, pse kjo marrë dhënje ka qëtë? Dhe nuk e besoj që babi të këtë komunikuar me gjagjajnë tim, ashtu si të shpretë në nëjë. Si që është shprejur gjagjaj. Qëfar ka të konkretisht gjagjaj? Kam thënë që fola para 15 ditësh. Po, e takova. Ishte perfekt, ishte një rinë normal të blerë dhe edhe divan. Jo, shumë shprehu gjagjaj dhe ishte lumtur. Gjagjaj nuk disi si kam jetuar me të bashkëshort. Nuk i ka ditë hallet e vllajt vet. Ato foto që na siguroi Eltoni duket qartë që keni jetuar në kushte jo të mira ekonomike. Shumë vështira. Po, shumë të vështira. I vllai nuk e ka ditë. Unë një herë kam takuar kunatin tim atë që ka dhënë intervistën, një herë kam takuar. Në një dasëm kur kam martuar djalin. Pse këto marrëdhënie kaq të ftohta? 16 vite martesë. Kurse me kunatat? Po, me kunatat. I ngre kapelen kunatave, i kam zonja kunatat, po? I kam zonja kunatat, kurse kunati nuk ka fol as me vllajin, as me mua. A ditë që kam bërë ceremoninë e burrit, që kemi quar atje, atë ditë kam njohur kunatën, kunatën. Kështu që nuk kanë pas marrëdhënie me njëri tjetrin. Ai kishte thonë që unë e kam taku para 2 javësh në Sarand. Nuk është e vërtet. Pra nuk ka qenë jo, në Sarand. Nuk është e vërtet. Jo. Ndërkohë në Sarand që... ka qenë, po nuk kanë taku. Nuk është takuar. Jo. Nuk është taku. Të thoj të vërtetën. Ndoshta e vërteta nuk dihet. Mi të thoj të vërtetën. Ndoshta edhe ai nuk e di rrethanat e vllajit. Po ka treguar të detajet. Ai rrethanat e vllajit nuk e di. Që kishte marrëdhënie të ftohta me ta dhe nuk i takonte. Edhe nuk është se i donte shumë. E qartë. Jo për hallat, por për çfarë? Sa një raport i juaj familjar më me interes. Vlerësimin tim është që ju një ditë apo dy ditë përpara se keni pa tritolin dhe automatikun në shtëpi. Së është përqeshur zonjë. O, nuk është, o, zotri më vjen keq. Po. Mos më thuaj ato fjalë. Po keni terrorizuar një qytet. Po nuk kam ju mund ta parandaloshit. Unë mund ta parandaloshit duke një këtu policin. Unë nuk kam qenë dje një për asgjë. Ju keni një policin kur bashkëshorti ju ka kthyer automatikun. Si, si? Ju ka kthyer bashkëshorti automatikun dhe keni dalë jashtë. Nuk ka para. Nuk ka kthyer burri mua. Jo, s'jan vërteta. Jo, s'jan vërteta. Më ka kthyer burri mua automatikun. Të shohim çdo të nxjerr hetimi. Jo, më vjen keq. Të shohim çdo të nxjerr hetimi. Më vjen keq. Burri më ka pa un automatik burrit, s'është e vërtet. Por çfarë konflikti kishte vajza juaj me tjatrin që i doli makinës policisë përpara? Po, po, e dëgjojmë vajzën. Një herë dhe kemi patur marrëdhënie të shkëlqyra e eksova edhe më përpara. Çfarë konflikti keni pasi ju me babain që dolet makinës policisë përpara? Jo, si dolën përpara. Ti doli makinën. Jo, jo, nuk i dolën përpara makinës. Ne kemi dolën makinën. Policia tha hipi lart. Prit. Kemi pritur pak minuta aty dhe ka kaluar mjeti i policisë dhe ne kemi dalë përpara. Mjeti i policisë ka ndaluar dhe ka komunikuar vajza me një punonjës policie. Unë nuk kam komunikuar fare. I thoni ju i kemi dalë përpara, jo unë. Vajza i ka thënë që kemi një konflikt me babin duke i treguar dhe adresën e shtëpisë. Çfarë konflikti kishte vajza me babin? E thamë edhe në pjesën e parë të emisionit që shkaku kryesor për këtë që ndodhi, për këtë ngjarje që ndodhi është komshiu. Me dhe kjo ngjarje ndodhi si rrjedhje e konflikteve që kanë ndodhur para 6 vitesh. Deri sot. Deri sot do vej. Deri sot.
E qartë, gjithsesi. Dhe doja të tregoja që i kemi dalë makinën së policisë përpara, jo përpara, duke qenë se ajo u spostua më larg nga vendi që ishin neve. Iku, nuk dinte ku ishin. Dhe ne thëritëm që të kthej përsëri pas. Po, i bëra me shenjë. Që jemi këtu. Që e qartë, u serva dhe kjo pjesë. Ndërkohë Thanas Zhidru, kunati juaj, vllai i viktimës, është prerur dje për mediat, që të vërtetën e armëve duhet ta zbuloj Floresha. Je në këtë studio, dhe gati jemi deri në fund të kësaj të këtyre armëve që të janë gjetur në shtëpinë time, edhe nuk e besoj. Nuk e besoj. Ju i pat fotot. Nuk e besoj. Ato foto janë shkrepur në ambientet e shtëpisë tuaj. Nuk e besoj. Edhe nuk më beson. Të cilën nuk më beson. Nuk ka logjikë të mendosh se e futi policia. Nuk më beson. Ai ishte ajo, ai ishte ajo soba juaj. Ja, ja, kemi foton, ja arma. Po, po. Unë e pash. Po, nuk e di se ç'u bë më mbrapa. Nuk di se ç'u bë më mbrapa në shtëpi. Pra ju thoni këtë automatik se keni pa kur. Kur? Me sytë ton jo. Me sytë ton jo. Arma në shtëpi. 35 kallëve triton. Jo. Nuk e besoj. Nuk e besoj. 35 apo 35? 35. 35. Shohim çfarë do nxjerrin gjurmë të gishtave pastaj. Po. Po, patjetër. Po, dakord edhe kjo. Dakord edhe kjo. Po. Meqenëse thua që janë gjetur 35 kallëve tritoli dhe neve e kemi pastruar shtëpinë dhe nuk kemi gjetur asnjë gjurmë të armës. Edhe dhomën ku dyshohet se mbajshin është pastruar. Duke qenë se aty kemi patur shumë më shumë materiale se aq dhe i kemi hedhur poshtë. Hekura, plastika të ndryshme. Ka qenë një dhomë mbushur me materiale. Po ekziston mundësia që atë mëngjes të 24 shtatorit ku babai dhe bashkëshorti juaj u kthye nga Tirana mund të ketë futur atë mëngjes? Nuk e di, nuk pash, shiko pak. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Erdhi ditën. Konflikti nisi që në mëngjes. Po, konflikti nisi që në mëngjes. Për këtë arsye që e treguam edhe pak më parë. Atëherë konflikti ka nisur në 2018 në mëngjes. Jo, flasim për 24 shtatorin. Kur sipas jush zoti Kalemaj është kthyer nga jashtëteti. Po. 2018, jo, jo atë mëngjes. Jo, ka filluar që në 2014. Jo, jo, e ka kaluar 10 vjet, ka ikë nëve gji, po, dhe në 2018. Po, rikthye përsëri, fillun prapë. Sepse ju thoni që kemi jetuar që edhe në 2018, dhe çuditërisht, pa dinë, në gjykatë, cilën fatkesisht për ligjet e deputetëve është amnistuar, jo se drejtësia e ka falur, dhe ju e dini këtë, ai është amnistuar, nuk është pafajsi. Po. Se keni marrë vendime, keni bërë apel. E keni bërë pa dinë ju dhe vajza, ju Lefteri. Kë pa dinë? Ndaj personit. E kam pa ditur unë? Po, e kam pa ditur unë? Po, ju thoni unë s'kam komunikuar kur me zotrin dhe ai ka ofenduar Lefterin, jo mua. Lefterin dhe mua. Lefterin dhe mua. Në publik. Në publik. Në deklarimet tuaj ju thoni që... Në publik. Me zotrin unë s'kam folur kur dhe zotria që kur është kthyer... ka folur vetëm me Lefterin duke i ngacmuar, duke i thënë fjalë fyese. Pra, me pak fjalë Arsen, ideja është që ky person që ne po përmendim emrin Arjan Kalemaj ka folur në ambientet e zonës ku jetoni te pallati që zonja ka qenë, ka pasur një raport i tij. Mund të ketë shpifur ai, mund të ketë shpifur, i ka pyer, i ka ofenduar, i ka dhunuar, mund t'ia ketë bërë gjitha. Por atë nuk e ka falë drejtësia, atë e ka falë ligji i parlamentit, amnistia. E qartë, kjo është e kuptueshme. Nga ana tjetër, Po. Ky konflikt që çka ka qi agravuar. Po. Domethën, ky konflikt prodhoi një tragjedi. Ky konflikt me fjalë, Po. Po si është e mundur që të paktën ata më të cënuarit që nuk e gjetën mbrojtje nga shteti, të paktën të kishin mbrojt familjen, të ishin larguar. Se zonja thot, unë nuk di gjë. Zonja thot, unë s'di gjë për tritolin, unë s'di gjë për armën. Po. Kanë jetuar bashkërisht prej 12 vjetësh. Dhe prej 12 vjetësh kanë jetuar bashkërisht. Prej 16 vjetësh. Dhe prej 2008-ës. Ka nisur ky konflikt. Dhe prej 2008-ës është edhe vajza. Prej 2006-ës. Prej 2006-ës, ok. Prej 2008-ës jetoj me qëra në atë apartament. Jo në atë, kanë qenë më vërpara. Që për 2018 jetoj me qëra në një apartament në adresën e si për përmëndur. Lefteri kishe profesion por, mekanik bujësor dhe në djenin time kishe në qytetën e Elbasanit 22 vite. Po. Pra, ju aty jetoni për 12 vitesh me qëra në atë palat. Po, në këtë palat. Dhe, jetojnë 2008-ën, 2014-ën, kur nisi shërri? 2014-2014, çdo gjë normal. Do më thonë, si ju kundërvon njëve quditrisht fqinjet, sepse asnjë nga fqinjet
tani aty në atë pallat ka zonja, ka gra. E pikërisht një zonjë ka denoncuar edhe në policinë e shtetit. Si su bën një zonjë krajush? Po ishim të ardhur ne. Po çfarë do të thotë që ishim të ardhur? Ishim të ardhur. Po jo, kjo ishim të ardhur na prandaj. Prandaj filloi kjo. Do thotë ju nga një banesë për qira e kthyt në një bazë ushtarake. Jo, s'është e vërtetë. Ka qenë njëri punëtor krahu. Atëherë ka jam vënë në çanta, ja kush në çanta që na ndihmoi regjia me fotot që kemi. Ku e ke çantën? Floresha, të lutem. Po. Çanta. Ja kush çanta? Kjo është çanta me materiale, me materiale, materiale. Që ishte për punë. Kjo është çanta që kanë materiale të mëngjes nga Tirana. Kjo ka qenë çanta. Kjo ka qenë çese. Ka pasur një çese. Sa e madhe ishte kjo çese? Çfarë kishte brenda? Çfarë pati? Kishte materiale. Materiale. Pra ju nuk pat asgjë. Që arma është përdorur nga viktima, kjo gjë tashmë është faktuar 100%. Edhe unë e pash me sytë mi këtë dhe ju e pat babain tuaj që kishte një armë dhe e besoni se keni parë nga balkoni. Atëherë, ju nuk keni parë asnjëherë armë në shtëpinë tuaj. Ju dyshoni se nuk bëhet fjalë. Ju dyshoni se bomba që ai mbante me materiale mund t'i ketë fshehur aty? Këtë ndoja në tregoja. Ju jeni bashkëshortja, çfarë dyshoni? Armë të futën atë mëngjes kur ai erdhi nga Tirana apo armë kanë qenë në shtëpi të fshehur? Ne nuk ndërhynim te Te ajo dhomë, nuk ndërhynim atje te ajo. Po jo, njërë thoni e pastroni. Edhe njërë kur të dhëmë, ju nuk keni parë. Zoj, po, nuk e keni sistemonete. Jam shumë i dhëruar për humin e jetës të... Nuk e pastronim. Po dakor pra. Jo, nuk pastroje vetëm atë. Jam shumë i dhëruar për humin e jetës të Lefter Zhidrut, po jam aq i dhëruar dhe për plagosjen e dytë pafajshme. Po, keq më vjen. Por, keq më vjen. Edhe për ato dy pafajshëm. Nëse ju do të kishit treguar që banesa e marrë me qira u kthye në bazë ushtarake. Më vjen keq. Sot nuk do ta kishim pagën Lefterit do ishte në jetë. Do ishte në jetë. Jo, jo, më vjen keq. Atëherë hetimi do ta zbuloj dhe më vjen keq. Hetimi do ta zbuloj këtë gjurmë dhe gishtrinve do ta zbulojnë. Po, po, do presim. Edhe për pastrimin dhe për sistemimin. Gjatë procesit kur keni ndjekur çështjet gjyqësore, penale, keni pasur avokat? Jo. Kjo na ka bër. Që s'kemi pas ekonomi. Kjo na ka bër. Që nga ka sjell deri këtu. Në negociatat me policinë kemi një informacion që përveç vajzës ka qenë dhe një 19 vjeçare. Jo, nuk është e vërtetë. Çfarë? Ma sjelloni. Ajo është kushërira ime. Nuk është kushërira ime. Nuk është emrin. Nuk është 19 vjeç, por është 16. Po. Ka qenë te shtëpia ime para 4 ditësh. Pra nuk ka lidhje me ngjarjen e jo. Është kushërira. 24 shtatorit. Atëherë dua të sqaroj për punën e shtëpisë apo të pastrimit. Po. Neve para një muaj, mund të them, kemi pastruar atë dhomë që nga themelet, kuzhinën, se përdorin dhe si materialet. Që mbani materialet. I kemi pastruar bashk. Më fal, mami thotë se kemi pastruar se herë ju thoni para një muaji. Okej. Jo, më që e lëm. E lëm që aty nuk pa gjë, edhe nuk ka. Do dilim nga shtëpia dhe duhet të pastronim që ti kishim sa më pak, që ti transportonim sa më lehtë. Ti selekcionuam, nuk e thash që i hoqëm hekurat. Kjo është e pastrumja që ne kemi bërë. Jan do t'a japi ajo atje që ta shikojmë. Ajo ato që janë për skrapi kemi hequr. Pra në pastrimin e shtëpisë. Po, ti nuk bën pastrim total të shtëpisë. Jo të hekurave. Të hekurave, të dhomës ku mbashin materialet. Pra një dhomë ishte janë selekcionuar për t'i shitë, janë aty akoma edhe sot. Është ajo dhomë. Vit verifikohet edhe kutia. Është dhe kutia atje. Po edhe kutia është aty. Gjatë këtij muaji. Këtë doja të thoja. Gjatë këtij muaji për pak ditë fillonte shkolla dhe si ditët e fundit të pushimeve bëm në plan me mamin dhe babin që ne të dyja do shkonim te gjyshja ime në fshat, te shtëpia e gjyshit. Po. Shkuam ndenjëm 2 net aty dhe erdhëm ditën e tretë pas dite. Po. Dhe nëse ato ai arsenal armësh apo ato municione kanë qenë vërtet aty, mendoj se ato mund të jenë vendosur atë ditë. Pra, pas ju po më tregoni që ta kuptojmë qartë. Përpara një muaji keni bërë pastrim me themel dhomës ku ishin materialet e babait tuaj. Dhe më pas ju jeni larguar për 2 ditë tek gjyshi në fshat me nënën dhe ju dyshoni nëse janë futur ato armë, janë futur pikërisht nga babai juaj ato 2 ditë që ju nuk gjendeshit në shtëpi. Kur jeni kthyer nuk keni kuptuar asgjë. Jo. Asgjë. Pra Lefteri ka pasur një plan? Pra, marrja e armëve, po. Një sekond, në këtë moment. Lefteri ka pasur një plan sepse edhe vajza edhe gruaja thotë ne kemi pastruar dhe kemi konstatuar se nuk kemi pasur një dhomë. Janë aty në fletë puna vet. Sepse ne do të nëse do të shikojmë, do të shikojmë dhe do të denoncojmë. Janë aty edhe sot. Po. Dhe ose është varianti tjetër që ka ardhur në konfliktin brenda familjes që qoftë vajza, por qoftë gruaja mund t'i kenë parë sasitë e municionit, por edhe armën dhe
I kanë ngërku llogari Lefter dhe Lefteri është gjindosur. Ta lëm të pjesë. Ta lëm të pjesë, po unë mora si variant, hipotezë. Ndërsa versioni tjetër është që kur nën e bi janë larguar te babai i tyre, në atë moment Lefteri gjithë shtëpinë ka pasur vetë. Nuk kemi qenë non stop, kemi lëvizur. Nuk kanë pasur informacion se ku kanë dhe këto dy ditë që kanë qenë larguar, ai mund të kesh frytëzuar. Apo tre ditë mund ta kesh frytëzuar për të gjetur sasinë e tritolit, për të gjetur edhe armën duke e futur. Pra ai ka pas një plan për të bërë një rezistencë me armë. Se ndaj Arjan Kalemajt, se ndaj personave të tjerë, ai e ka pasur një plan për të se ndaj qiradhënësit, sepse vimë në situatën që dhe jemi në situatën që qiradhënësi i ka lëshuar ultimatumin për të larguar shpinë brenda 2 muajve. Ndryshe ata nxirrte me forcë, ha? Ne si ka mbajtur në Tiranë. Është një kjo, ne si ka marr as Tiranë. Është kjo trysni që gjithmonë në kokën e tij ai ka bërë sapet e tija dhe padyshim që gjatë gjithë kanë lexuar sepse ju gjatë pandemisë edhe video i përket pandemisë është policia që konfliktohet. Gjatë periudhës dy ditore, ai ka krijuar të gjitha kushtet, që nga armët, municionit, sasinë e tritolit, për të goditur ose Arjan Kalemajt, ose mund të godisë të qira dhensin, ose mund të vinte një sasi tritoli brenda në banesë të shkatronte. Këto janë supozime, sepse nga hynë të armën. E qartë. Ka që blisë brenda të ditë. Që është faktike, që arma ka qënë... Sepse po ti ishte... është dëshmua lajve nga vajza, ku e deklaru që e ka parë. Nuk është dëshmia e vajzës gjithka. Po, 100% është faktuar, ta shmë që pikon e ka hynë të armën. Tani, vajza është minorene dhe nuk është dëshmia e vajzës gjithka. është dëshmia e nënës e cila ka firmosur. No, deta, po zonja këtu thotë ka qënë Tiranë. Zonja para oficerit policisë gjyqësor nuk deklaron që Lefteri ka qënë Tiranë. Sepse po të deklaroj që ka qenë Tiranë, duhet deklaroj ku ka qenë Tiranë, kë mendon se mund të ketë takuar. Nuk do kemi deklaruar. Unë kam deklaruar. Ju nuk keni thënë që Lefteri ka qenë Tiranë, por keni thënë që në 7 mëngjesit ka qenë i stresuar. Po, ashtu është ngritur. Ashtu është ngritur, edhe nuk e mohoj. Kemi pasur debatin, më ka përmendur këtë atë. Dhe Lefteri nuk ka qenë Tiranë, por Lefteri nuk ka dalë fare nga shtëpia. Më dërgoi mua në shkollë, pastaj shkoi në Tiranë. Për ja pas ka quar vajzën në shkollë. Jo, ka fakte. Ka quar vajzën në shkollë. Ka fakte, ka fakte. Kemi dhe telefonatën e kuj është marrë funizimi. Dakor, në fund të jetimeve do zbandet kjo e vërtet, këto janë supozime. Po këtë dinë se kemi diçka të fundit për të thonë arsen. Nëse do ishte konflikti me Arjanin, Kalemajt, a i këtë konflikt mund të kështë e zhidhë që në 2015, në 2016, në 2017. Do merën këto, kjo situatë në Tiranë, ka qenë apo s'ka qenë? Bisedën dhe ta lexosh në mënyrë toksishme. Ne kemi qeshtë me materiale në shpi. Si pas zonjës duke qarë që konflikti ka njësë mes për gjëra ordinere, këto mund t'i bëjë unë të satan nga studio tani. Konflikt ka pasur dhe në familje në një farë mënyrë. Flitet për një traktim bashkë. Që kuptohet qartë që ka pasur konflikt mes viktimës. Do ta lexoj edhe këto gjëra, do të vetë do jesh e bindur që këto i ke bërë dhe ti një në jetën tënde apo do ti bësh edhe unë i kam bërë. Shiko tani. Në 2014 që shprehet gruaja kallëzuesës Floresha, Arjani është i paditur, prokuroria e ka ndjekur në seancë të leva staf, prokurori i Elbasanit. Dhe thotë, ka parkuar makinën poshtë pallatit siç e referovi dhe gruaja. I akuzuari që është Arjani, me disa shokë të tjerë ulet sipër makinës së tij që është makina e Lefterit. Bashorti i saj delin dritare dhe i thotë të largohet nga makina. I akuzuari i kërcënon duke i thënë: "Dil nga dera po ta mbajti", i thotë Arjani Lefterit. Të nesër më thot, pasi pra sheri ka qenë në i agravuar, i vazhdueshëm. Në mbasdite të dyja palët kanë fjetur gjumë, janë ngritur të nesme në mëngjes ditën e ngjarjes. Arjani del për para bashortit të Floreshës, Lefterit, dhe i thot, se kush je ti që më bërtite mua mbram? A i thot, të fola ashtu se kishe hipur mbi makinën time dhe u shqetsovaj. Arjani thot, e di ti shtë bëj unë me gruan tënde, apo jo, i thot, vetëm kaq. Pra, këto janë ca biseda rruge, janë ca biseda që janë rëndon, janë rëndon, po të njëtë, po të njëtë, po të njëtë, dakor, pra, janë biseda që... Ju zojnë, mu vjen kesh të them, keni padur djenit plot për artë. Më vjen kesh drejt fundit. Dhe hetimi do të zbardit vërtetën,
Hetimi do ta zbardhë vërtetën. Asnjë dije. Okej, hetimi do ta zbardhë vërtetën. Dije që un kam pas jo ato edhe një kapsoll, nuk kam pas dije që jeton në shpinë time. Gjithsesi, këto janë opozime të edhe po të kisit pasur dije, juve nuk bani përgjegjësi për këtë. Por nuk vjen keq, nuk mos kam dije sepse ju jeni bashkëshortë dhe jeni totalisht të përjashtuar nga përgjegjësia penale. Prandaj këtë pjesë hiqe nga barra e përgjegjësisë jote qoftë edhe vajza. Një çup që ishte nuk e bën tek te. Dhe po shkoj drejt fundit, më mirë kuptoni për këtë pjesë dhe do ta mbyll me mesazhin tuaj, nuk e dini se kolegët kanë diçka të fundit për të thënë. Unë uroj që kjo familje të gjejë qetësi, por mund të ishte shmangur me ndoshta një forcë shumë të madhe të zonjës Floresha për të larguar një orë më parë nga i pallat, sepse gruaja sado e pa përfillur në Shqipëri është edhe gruaja që vendos dhe nuk do të ishim këtu. Si çiku tani nga i pallat, por me një faturë shumë të rëndë për familjen. Për shoqërinë, hajtë më, por se po të pyesësh ato banorët aty të pallati, çuditërisht nuk e di se si të gjithë sot i bie që se kanë ata pretendimet e veta. Patjetër. Ata thonë jemi të qetë sot. Zonja Floresha është shumë e shqetësuar dhe me bashkëshortin që i ndroi jetë, por duhet ta kishte gjetë forcën shumë më parë. Se nuk e qetësoi. Po ti pyes. Nuk e qetësoi shteti këtë gjë, prandaj. Nuk e qetësoi shteti. Zoti Suf. E qartë, zoti Suf. Po shteti nuk mund të mbylli gojën në fashën e dhënave të lagjës. Patjetër, patjetër. Po si u ngrevua deri zoti Suf. Po ja vetëm këtë e da që gjithë rrjedha. Ky është shkak i funit. Rrjedhat aty janë të papunshme. Unë të thash do të bie dosje ti ka marr gocat aty që të habiten e ju, edhe të gjithë ato që të shohin të lëgjojnë. A ti ju bëni padrejtësi, a ishte kundër padrejtësive. Edhe kjo e punë tani që e agravoj më shumë, e acaroj, nështë e kaloj edhe në atë. E qartë. Kështu është kjo punë. E qartë, po. Floresha, edhe ju e keni një mesazh, besoj. Ka mesazhin që gjakun e burrit nuk duhet ma kishte marrë shteti. Gjakun e babajt të saj që ma la rrugëve. Kishte milion atjera shteti. Që ma la rrugëve, baban, gocën. Të ngrihet një polici me qindra, me RENE, ç'a ishte? Pse ai të merrte dënimin e merituar? Nuk i kanë çu këto. Të merrte dënimin, ta plagosin. Ja kanë çu bandave. Oj Aldi. Dhe më shumë tritol është për te bandës është luftë. Më shumë tritol për 20 sekonda pallati bien to. Jo, jo, ka xhaxhin në pjesën e tij ka drejt, por dhe un pyetim për xhaxhin e kam që ore, pse s'u dorëzua ky njeri? Urdhroa armën, jemi policia. Si vjerri ati në telefon. Nuk është lënë nga policia si pasë. Në momente që do dorëzonte armën, nuk kisha përshtypje. Arsye në shkërkuar nga ana e bashkëshortes dhe vajzës, ku ajo thonë se ja të flasin nuk është lejuar. Sigurisht do bëhet përgjegjësi për armën dhe plagosjen për municionin. Po, policia do të shkakti që pretendoj. Lefteri ka ngelur brenda në banesë. Duke mos pasur asë njeri me këtë të këshillohet, qof me ju, qof me vajzën, por edhe shu. Nuk në dha mundësia, nuk në lejuar. Duke arru në situatë. Informacionit janë që... Jam të shtuar. Pra, Floresha e tha që nga momenti kur më ka shoqëruar policia në komisariat, ka qenë izoluar. Deri në 12 natës ka ndendur aty. Edhe në koridor, ekzekutimi pas 12. Fakti që ai nuk ka pasur mundësi që të negocioj qoftë me vajzën, po qoftë edhe të provokohesh me bashkëshortën. Për ta, sepse një njeri që është i rrethuar mund të edhe provokohet nga ana shpirtërore edhe emocionale dhe ai dorëzohet. Si që shpjegova rastin e skraparit. E qartë, është... Që u dorëzua sa po i vati i vlajt. Është e qartë, gjëndja, nuk e din gjëndjen e ti psikologjike në ato 5 orë, a i ka folur me të motrën dhe a i është lutur të qetësohet dhe a i ka thënë kam të pa mundur. Se ku shqiptar mund të kuptoj këte, që të kërkosh të qëndrosh në konflikt, në i banes me konflikt, në i lagje me konflikt, ku vetë qira dhëndësit ka thënë, aman ikni nga këtu, sepse derse e nëzi jeta, unë e kuptoj, por ndoshta... Asparat si a kanë pranu, por të lërguar. Tani, ta thashe në fillim, vjen keq, por ndoshta një vendim më i forti juaj do e kishte përandalu këtë situatë. Kjo gjë tash më ndodhi dhe do ta mbyll, me vajzën, po shkoj drejt fundit. Në DNA, edhe nuk e besoj. Dhe do ta mbyll me vajzën. Nuk e besoj. Transmetimin e sotëm, po e dashur. Un kam dhe shumë gjëra të tjera për të thënë, por koha nuk na premton, kështu që mesazhi im vetëm është që dua vetëm drejtësi. Doni vetëm drejtësi dhe realisht
Ne urojmë të zbardhet kjo ngjarje dhe s'ka të zbardhet kjo ngjarje, se kjo ngjarje mbyllet para shkos sa iku i ndjeri s'ka. Është akuzuar rënd, është akuzuar rënd, që ka qenë dieni të armëve, kështu që kjo nuk e ka ligj. E kuptoj që nuk ka përgjegjësi, po s'ka drejtësi kjo. Nuk ka përgjegjësi penale, po ka përgjegjësi procedimi. Edhe procedimi penal. Fati i kësaj dosje, akuzonja është i viri është dhe vajza, brenda një viti është fati pushuar, sepse ke veprime të ndërsjellta mes policisë dhe vet personit të akuzuar, që është Lefteri, por kur personi vdes, ndron jetë. Atëherë ndjeja penale mbyllet për të. Nga ana tjetër, bashkëshortja ti edhe nëse ka pasur DNA që thotë nuk kam pasur dhe betohet në këtë studio. Po. Edhe nëse ka pasur, ta zëjmë se ka pasur, nuk mban përgjegjësi penale për shkak se është bashkëshortja, është person i lidhur. Urojmë që kjo familje të gjejë qetësi, kemi ardhur në fund, i falenderoj që u pata në studion e emisionit Pa Gjurmë. Urojmë që shteti të reagojë të paktën për t'i dhënë një suport. Sepse sa i familje. Po, është edhe një familje e cila nga sot e mbrapa do të vazhdojë dhe një konflikt tjetër për pronat të Lefter Zhidrut Sarand. Jo. Asgjë, nuk marr gjë. Po, jo, nuk i dua. I merr fëmia, i ka fëmia. Jo, nuk e marr gjë, se nuk kam për ta lënë. E, nuk jemi tani. Po, i takon. I takon, është vajza. Është e vajza, po kjo është tjetër çështje. Është tjetër çështje. Duhet të ndajë me shtëpi. As ka për ta pat pronë atje, jo ta marrë. E kuptoj, është një tjetër çështje. Uroj të gjeni qetësi. Dhe kemi ardhur në fund dashur miq edhe për këtë pasditën e bashkë takojmë nesër, mos harroni jemi sërish live ora 15 me tjera histori. Miropafshim.